Pa ta mendu që, pa ta një farë përfundimi që skena politike në Kosovës ka met një vend pune i lirë. Dhe LDK u ndrun një kryetar, 2 kryetar, 3 kryetar, po atë vendin që mbeti vakant me vdekjen e Ibrahim Rugovës nuk arriti askush me zonë. As në kryet LDK-s, po as në skenën politike të Kosovës. E vërtet. Ka mbeti lirë. Atë vend vakant. Çfarë vendi ka mbet vakant? Vendi një lideri i cili ka atë aurën e vet që ju futet njerëzve në shtëpi në sallon pa sforcim, me një farë automatizmit natyrshëm. Sepse përfaqëson diçka që nuk preket, nuk këqyret ndoshta, po përjetohet. Kuptohet, përjetohet, frym, vizion. Kjo është ana teorike e asaj, tash cili është ai personi që ka gradualisht e ka plotësu këtë zbrastin, këtë vendi vakant. Unë mendoj, edhe pse ideologjisht mundem me thonë që nuk janë, po Albin Kurti si pas meje... Jo Vjosa Osmani, Albin Kurti thoni. Albin Kurti si lideri i veprimit politik, si post. Po si post, po vazhdo. Si Albin Kurti sot, për mu, çfarë synimi ka pas Ibrahim Rugova? Kosova shtet i fort, funksional, i çlirum, i realizum. Albin Kurti e ka zonat hapësirë, edhe sot Albin Kurti ka ato nivelet që ka pas Ibrahim Rugova, simpatisë, pranimit. Albin Kurti është veterani UÇK-s, apo? Kush? Albin Kurti, tash. Ose do të kohë primin e Rugovës, ose do të met veterani UÇK-s. Nuk ka automatizëm aty. Po flas për diçka tjetër. Shumë do të shoh dhe çfarë asimetrie po bën. Të dy figurave, votuesit le të vlerësojnë a është saktë apo jo? Në rregull është. Në rregull. Është e guximshme që po thot. Shumë mirë, veç la vazhdo për mua shumë interesant me diskutin fond. Unë kështu në fakt, unë kështu kam në disa raste. Edhe këtë hapësirë Albin Kurti sot shihet prej shumicës njerëzve në Kosovë, prandaj edhe fiton të paktën këto 2 herët e fundit, kështu bindshëm, shihet si ai lideri që e ka seriozisht këtë vend dhe brengoset për këtë vend. Edhe në drejtim me partner. Shumë interesant që të thonë. Pse, Arben? Edhe në drejtim me partner, po sidomos normalizim e forcim brenda. Jo, dua dhënë të bëj një krasim. Nëse flasim për statistika, 24% ka qenë rezultati më i lartë ndaj Ibrahim Rugovës. 52% ishte i Kurtit dhe Osmanit, 22% është vetëm i Kurtit. Se liderin e bën simpatia popullore. Lideri nuk mundet me u shpall liderin. Dhe i Hashim Thaçi që ka qenë 37% më i madh. Nëse flasim në këtë kuptim të rezultateve, po flasim për Rugovën 44, Kurtin 42 dhe Thaçin 37. Kurti 50. Me Osmanin. Sepse nuk ishte me Vjosën në